Qytetarët e Tiranës kanë vijuar me protestat e tyre kundër ndërtimit të pallateve 17-katëshe tek diga e liçenit artificial. Kësaj radhe ambientalistë dhe qytetarë të shumtë janë drejtuar bashkisë së kryeqytetit nën sloganin Zero Park, Zero Vota, ku i kanë kujtuar kryebashkiakut se ka mashtruar publikisht në mbledhjen e këshillit bashkiak për ndërtimet në digë. Leja për këtë ndërtim është në kushtet e paligjshmërisë, e për këtë arsye, qytetarët e Tiranës i kërkuan kryebashkiakut të mos lejojë vijimin e punimeve në këtë zonë. Citim të lullit palulishtë, që thot, duke përfaqësuar interesat e çdo qytetari dhe gjithë komunitetit, do bëjnë gjithçka që unaza e madhe të jetë një realitet i prekshëm sa më shpejt. Nuk ne afton që atë jepën rrugë, si shteshën, po duam në marrin edhe parkun. Qytetarët për parkun! Për parkun! Të mbledhur së bashku në protestën qytetarët për parkun, ambientalistë të shumë dhe kryeqytetas, kujtuan se kandidatët që do të përfshihen në garën për bashkinë e Tiranës nuk mund ta shmangin nga agjenda çështjen e ndërtimeve në digë.